Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Mos i lejoni t'ju ma shtrojnë. Ja se si do daloni në 10 sekonda nëse domatet i ja anë ose jo me hormone. Fruta dhe perimet të modifikuara genetikisht mund të dëmtojnë në seriosisht shëndetin tuaj. Përshkak se tani ato shiten kudo, është e lehtë të të biesh në gratskë. Në këtë mënyrë do të daloni domatet të cilat janë të pasura me hormone. Domatet janë shumë ushqyese edhe pse duhet të kemi kujdes me konsumin e tyre. Por a e dini se qfar pohani. Fatkesisht, kjo perspektive shpesh nga bënd të mbytemi kur është të koha për të filluar një projekt. Ka shkenstarë dhe industri që i mbështesin dhe ndikojnë në të gjithë që të ndjemi të sigur, por ne duhet të jemi në gjendje të njohim dallimin mes të bëjmë dhe zgjedhjet më të shëndetshme dhe më të ndërgjegjshme. Er pasere është të thënë se produkte të modifikuara gjenetikisht shkaktojnë alergji dhe sëmundje. Dhe në shumë vende ka në përjetuar prodhimi në konsumit të tyre si Australia, Meksika, Beruja, Japonia dhe Bashkimi Europian. Por kështu do t'i dalonja do të cilat janë të pasra me hormone. Produkët për prodhimin të cilat janë në produkte antibiotike, pesticide dhe plera, ka në një kod 4 shqifror. Për shumbo, një banane ka kodin 20-11. Nga anë tjetër, perime dhe fruta organike të produar pa kimika dhe sintetike ka në një numër 5 shifror, që fillon me numëri 9, ndërsa speciet për kacet të modifikuara genetikisht ka një kod 5 shifror që fillon me numërin 8. Kështu një banane organike ka kodin 9.411, ndërsa banane e modifikuarë gjenetikisht ka në kodin 8.411. Por si të dalonit domate, të cilat janë të pasura edhe me hormone. Edhepse vilën dhe priten që të shtojnë gjithmonë në modifikimin e vlera dhurëshqimore, regullat e para që duhet të ndisht një për të zilur perimet për të ngrën e t'i blinja to edhe në sezonin e tyre. Gdo periude vitit rezulton me karakteristika nga prania e disa perimeve që ka në vlerat të pa përstachme për organizmin tonë. Perimet e freska ka në shumë vlera ushqimore sepse nuk janë nështruar proceseve të konservimit artificial që pengon prishin e tyre dhe nuk janë nështruar procesit frigoriferik. Domate të duhet kene një njërë uniforme me intensivitet vetëse një formë në formën e një mishit të dendur brenda tyre. Kur domatet janë me ngjyrë të kuqe të fortë, atëherë kjo tregon se ato kanë arritur pjekurinë plotësisht. Edhe pse domatet mund të dalin në treg të blihen pa u maturuar plotësisht, ato e arrin këtë proces edhe duke qenë të shkëputura nga bima. Por nëse blem domatet që nuk ka arritur pjekurinë tamam, atë rrezikojmë që të konsumojmë ushqime të cilat janë jo organike dhe fusim në organizëm acid oksalik, një substanci që ndikon në formimin e gurve në veshka dhe pëngon procese normale të thithjeve të kalqimi. Aspektet të tjera të në gjaldhje së pikpetjes janë në forma shumë të paregull ta dhe plasaritje të pjesëve ku fruti lidhet edhe me bime. Në rrasë e vëreni këto ndryshimet të dukshme edhe në zgjedhin e domateve, ju duhet të evitoni edhe konsumimin e tyre. Shenja të qudichme që gjende në si e domates, gjithashtu Larmishmëri e formave të qëregulta dhe qarjive në formën ku ato lidhen edhe me bimën, mund tjenë në shenja se po konsumoni domatet të cilat janë shumë të pasura me hormone. Por nëse zgjithni në mënyrë të duhur domatet të uaja, ju do të merë një shumë benefite për e tyre pas janë një burim i madhi vitaminave. Një domate vetë me mund të ofrojë dherë në 20% të rekomandimi të përgjithshën minimal të vitaminës të cë. Për më tepër domatet janë të pasur me vitaminën A e cila përmirëson imunitetin, shikimin dhe shëndetin e lëkurës, vitamina K e cila është e mirë për kockat dhe kaliumi një lëndur shqimore kryesore në funksionin e zemrës, kontraktimin e muskujve dhe mban të balancuar presionin e gjakut. Domatet të cilat janë të pasur organikisht mbrojnë shëndetin e zemrës. Domatet përmbajnë në një antioksidante që ajtër likopeni cili është përgjegjes për njërën e tyre të kuqet. Ullumtime sugjerojnë nëse në aspektin në e përfitimeve shëndetësore të zemrës është të me efektive të hani domate se sa të mërë një shtojtë sa të likopeni. Ato përmirësoj në shikimin. Likopeni është gjithashtu e mirë për sy të tuaj, edhe kjo nuk është të vetë mja lëndu shqyëse që përmbajnë domatet. Ato përmbajnë lutein dhe beta karoten, si pas ullumtimeve këto lëndë mbrojnë në sytë nga shumës shëmundje. Ato ndihmojnë me tretjen. Lëngu dhe fibra që gjendë të domatet mund tjenë të dobishme nërse vuani nga kaps lëngu. Vetëm duhet tjeni të vedishëm se konsumit tyre mund tjetë edhe rritja aciditetit. Ndihmonë me në gjimin e diabetit. Domatet mund të jenë gjithashtu një mbrojtës për njerëzit me diabetin e tipi 2. Kjo është veçanërisht e rëndësishme sepse diabeti dy fishon rezikun e goditjeve dhe sulmi në zemër. Ruan shëndetin e lëkurës. Një studimi viti 2011 zbuloi se konsumimi i domateve me vajin e ullirit mbron lëkurën nga dëmtimi i cili edhe nxit prodhimin e prokolagjenit, një molekulë që jep lëkurën strukturën e saj dhe e mban të fortë dhe rinore. Ju mbron kundër sëmundjeve. Studimet kanë në gjetur lidhje midis likopenit kompleks edhe pa probleme të prostatës, mushkrive dhe stomakut. Mund të konsumoni domate të fresta të thata në salcë o në pastë, Të gjitha këto vlejra do t'i mërni edhe nga konsumimi tyre në mënyrë të erëpasershme, pasi kanë aftësin edhe në humbje në peshës suaj. Domatet mund t'ju ndihmojnë edhe në humbje në peshës sepse përmbajnë fibra dhe uj, të cilat mund t'ju bëjnë të ndjeni më të ngopur. Domatet gjithashtu mund të mbajnë shëqeri në gjak më të e kur i bruar gjë që është qelsi në humbje në peshës. Ato përmbajnë gjithashtu krom, i cilin dihmonë në regullimin e niveleve të shëqeri në gjak janë të mira edhe për flokët tuaj. Disa prova sugjerojnë nëse konsumi vetëm 3 dhe në 5 domate në ditë mund t'i bëjë flokët tuaj të duken më të shëndeqë. Kjo perime e gjithan është të pasur me vitaminë në nalë cila mund t'i bëjë flokët tuaj më të fort dhe me shkëllqim. Fatkesish domate nuk ka në superfur shqime për flokën tuaj, por gjithashtu e mbajnë ato plot volum, por edhe mund të përmirsoj në gjëndjën e flokët tuaj egzistuesë. Domatet mund të forxojnë në kocka tuaja. Domatet mund të promovojnë në shëndetin e kocka dhe tuaja. Ato janë një burim i mirë i substancave që forcojnë në kockat si vitamina K dhe kalciumi, që jo vedëm se mund të mbajnë në kockat tuaja më të forta, por gjithashtu ndihmojnë në riparimin e indit kockor. Gjithashtu, pavarësisht mitit se domatet mund të pakësoj në osteoartritin, nuk ka as një provë për mështetjen e këti pretendimi. Ato mund të forcojnë sistemin tuaj imunitar duke furnizuar trupin tuaj me ligopen i cili vepron si një antioksidant ju mund të reduktoni molekulat e quajtur radikale të lira që dëmtojnë në qelizat tuaj edhe do besojnë në sistemin tuaj imunitar si pas me today. Kjo është një arsue përse ushqime të pasur me këtu substanci domatet mund të zvogëllojnë në reziku në mushkrive, prostatës dhe stomakut. Domatet mund të përmirsojnë edhe gjëndjen e shikimin tuaj. Përveç likopeni, domatet përmbajnë në disa lëndu shqyeset të tjera si luteina dhe beta karotina, të cilat janë të mira për sytë të tuaj. U sugjerojnë sugjeroj në sektor lëndu shqyeset mbrojnë në sytë nga së mundit të tila si katarakti, nërsa mbështesin shëndetin e përgjithshëm të shikimit. Domatet përmbajnë e gjithashtu substanca në veçanti zeakantin dhe lutein, që janë të dobishme në mbrojtin e shikimit tuaj nga drita blue e emetuar nga pajisje digitale, si telefonat inteligent. Ato gjithashtu mund të luaj një rol në reduktimin e dhimbjeve të kokës nga lodhja e syve. Domatet janë të mira për zemrën tuaj. Likopeni është një antioksidant që mëron që eliza truri të trurit uaj nga oksidimi. Disa studime sugjerojnë nëse njështë që konsumojnë në likopen ka një rezik më të ullët për të vuajtër nga sëmundjet e zemrës, diabeti dhe goditja në tru. Si rezultat, shanset të për sëmundjet e zemrës mund të zvogëlojnë gjithashtu. Los domatet janë në një burim i pasur i vitaminave dhe lëndëve ushqyese të tjera, të tilla si vitamina B, E, flavonoide që mund të përmirësojnë në shëndetin tuaj edhe të zemrës. Si pas një studimi, domatet ndikojnë edhe në mbrojtjen kundër rrezeve të dëmshme të diellit ultraviolet dhe ulën rrezikun e djegjes së diellit në lëkurën tuaj. Informacione në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë të mosës zvëndësoj në këshillan nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesi tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake, ndërveprimet ose efektet e tyre negative që mund të keni në shëndetin tuaj. Pasit aty gjonit këtë video, do juftojati bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informuhen dhe miqtë të tuaj.